Të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj. Po fillojmë orën përkujtimore të organizuar nën përkujdesjen e Presidentit të Republikës së Kosovës, shkelqësisë së tij zotri Hashim Thaçi, me rastin e 21 vjetorit të ditës përkujtimore të masakrës së Reçakut, ditës së përkujtimit të gjenocidit ndaj shqiptarëve në Kosovë. Në vijim në nderim të veprës dhe jetës së dëshmorëve dhe martirëve të rënë në masakrën e Reçakut, ju ftojmë për 1 minutë heshtje. Lavdi. Në vazhdim, ftojmë kryetarin e komunës së Shtimës, zotrin Naim Ismaili, për një fjalë përshëndetse. Të nderuara familje të martirëve të Reçakut, të nderuara familje të dëshmorëve, invalid, veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, shoqata të dalura nga lufta, përfaqësues të institucioneve vendore ndërkombëtare, kryetar komunash, deputet, më lejoni që në emër tuaj dhe në emër timin të përshëndes shkëlqësinë e tij, Presidentin e Republikës së Kosovës, zotin Hashim Thaçi, nën patronatin e të së cilit organizohet kjo orë përkujtimore. Përshëndes shkëlqësinë e tij Presidentin e Republikës së Shqipërisë, zotin Ilir Meta. Përshëndes përfaqësues të ambasadave të Amerikës dhe ambasadave të shteteve të Evropës, gjithashtu përfaqësues dhe ambasadorët e rajonit, ambasadorin e Shqipërisë dhe ambasadorin e Malit të Zi. Gjithashtu, një përshëndetje e veçantë të nderuar të pranishëm është për mikun ton të nderuar dhe shumë të respektuar ambasadorin dhe qytetarin e nderit të komunës së Shtimës, mikun ton zotin William Voker. Jemi në 21 vjetorin e masakrës së Reçakut, dita kur ky fshat, kjo komunë dhe tërë Kosova, madje edhe tërë bota meti e shtangur dhe shokuar nga krimi makabër që bëri pushteti policor ushtarak serb në popullatën civile të Reçakut. Ishte një ngjarje e rëndë dhe vazhdon të jetë e rëndë për popullatën e Reçakut. Ishte e rëndë dhe më rëndë po bëhet përveç asaj që
humbëm familjarët dhe të dëshirit të tanë, por në këtë përvjetor, peshen e dhambjes e shton edhe më tutje, sigurisht, kur dëgjojmë edhe nga kreut e shtetit serb, të cilët mohojnë masakrën e Reçakut dhe e quajnë ngjarje të iskenuar dhe të vrarët i quajnë terrorist. Sot para jush si kryetari komunës dhe në emër të banorëve të Reçakut dhe të shtimës, themi të vërtetën ashtu si të ka qenë dhe si që është, sepse historia jonë nuk është ndërtuar duke u bazuar në gënjeshtra e në mite. I njëjti shtet, me të njëjtën udhëheqje, me të njëjtën mendësi, me 15 janar të vitit 1999 në Reçak, ka vrarë dhe ka masakruar mbi 40 civil. Nuk kurseu as nxënësin e shkollës fillore 12 vjeçar, as plakun 9 vjeçar, as nënën e moshuar që ende na mungon dhe nuk është gjetur trupi i saj. Nuk kurseu duke vrarë as vajzat e motrat tona. Nga policia dhe ushtria serbe, në mesin e tyre familjarë të vrarë, nga e njëjta familje pati me 3 e 4 antar. Dhe vranë vetëm pse ishin shqiptar, e qëndruar në shtëpitë e tyre, dhe donin të jetonin të lirë si çdo popull tjetër në botë. Kjo e drejt ju mohua këtyre me 15 janar 1999, dhe kjo u bë nga i njëjti pushtet dhe i njëjti subjekt i cili sot është në krye të shtetit serb. Për fatin ton, për ta pa tërë këtë masakër, në vend ngjarje ishte ambasadori OSB-s, në atë kohë zoti William Voker. Botës i tregoi të vërtetën dhe për këtë ju jemi mirënjohës, i nderuar dhe shumë i respektuar ambasador. Ju jemi mirënjohës edhe shteteve mike të cilat nuk qëndruan duar kryq, por vepruan duke goditur aparatin shtetëror, policor të Serbisë deri në çlirimin e plotë të Kosovës. Nuk do të harrojmë dhe me krenari do të përmendim trimërinë e bijave dhe djemve tanë, luftën e sekvicën që e bën ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, që njihet si betejë për kufomat. Ata ushtarë ishin në male për t'i mbrojtur, në këtë rast të vdekurit, familjarët e tyre, për të mos i gjëmtuar për së dyti. Andaj lavdia ju qoftë jetës, veprës, së komandantit Ahmet Kaçiku dhe dëshmorëve të tjerë që ranë këtë betejë. Të nderuar të pranishëm, e në veçanti ju ambasador të shteteve të ndryshme, që sot jeni këtu bashkë me ne, kërkojmë që autoritetin e shteteve të juaj dhe të mekanizma ndërkombëtar ta ushtroni ndaj Serbisë që të sjellë para drejtësisë përgjegjësit e krimit të Reçakut dhe përgjegjësit e krimit në Kosovë. Mbase ata dihen me emër e mbi emër, me adresë dhe me vend të saktë. Kriminalët e tillë lirshëm shetitin në për botë. Dhe nga shetitja e tyre dhe liria e tyre është i kërcënuar vendi jonë, Ballkani perëndimor, por edhe vetë Serbia. Ata duhet sillen para drejtësisë për masakrat që i kryen në Reçak, në Kosovë dhe në këtë mënyrë rajoni do të jetë i sigurt. Familjarët e martirëve të Reçakut, sikurse edhe qytetarët tjerë të Kosovës, dhembjet që u shkaktoi lufta i shndruan në forcë dhe energji pozitive për ndërtimin e vendit dhe shoqërisë demokratike, për ndërtimin e paqes dhe prosperitetit në rajon, duke integruar dhe duke ju dhënë mundësi të barabartë popullatës jo shumice në gjitha institucionet lokale qendrore. Ndërsa politika serbe për agresionin, krimet e bëra në vend se të kërkoj falje për
dhe t'i kontribuoj paqes në rajon, rishfaq mjendësinë e njëjtë si 21 vite më parë, duke mohuar gjitha masakrat dhe duke penguar Kosovën në shtet ndërtimin dhe integrimin e saj në mekanizmat euroatlantik. Europa dhe institucionet ndërkombëtare duhet më shumë të fokusohen në ndërgjegjësimin e Serbisë dhe politikën e saj hegemoniste. Jo liri e lëvizjes për kriminalet që kryen krime e geotizim për popullatën e masakruar e të shkaktruar nga lufta. Viktima e izoluar nga lëvizja e lirë, agresioni e kriminalëve i lirshëm lëvizjen në përbot nuk përkon me demokracinë. Është koha që veprimet konkrete të mekanizmave ndërkombëtar për vendosjen e paqes së qëndrueshme në Ballkanin Perëndimor. Kjo është kërkesa e Reçakut. Kjo është kërkesa e qytetarëve të Kosovës. Kujtimi për martirët e Reçakut do të jetë i përhershëm dhe i trashëguar brez pas brezi. Lavdi martirëve të Reçakut. Lavdi dëshmorëve që ranë për lirinë dhe pavarësinë e vendit tonë. Respekt i përhershëm për familjet e tyre. Faleminderit. Ju falimderit, zoti Ismaili. Të nderuar të pranishëm, lusim presidentin e Republikës së Kosovës, shkelqësinë e tij, zotri Hashim Thaçi, që me një fjalë rasti t'i drejtohet audiencës së nderuar si dhe qytetarëve në këtë transmetim të drejt për drejt. Mirëdita të gjithëve. Nderuari kryetari shtimi zoti Naim Ismaili, nderuar komandanti i zonës operative të ndërtimit zoti Shukri Vuja, të nderuara familje të viktimave në Reçak dhe familje të dëshmorëve anë kënd Kosovës, autoritetet qeveritare, deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës, nderuari shkëlqësia juaj, presidenti Shqipërisë, zoti Ilir Meta, shumë nderuari dhe respektuar ambasador William Walker, faleminderit për ardhjen tuaj për çdo vit që vizitoni në rastin e përvjetorit Reçakun, faleminderit për ardhjen tuaj sot. Nderuari zëvendës kryeministri zoti Pacolli, të nderuar të gjithë përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar, përfaqësues të ambasadave, përfaqësues të shteteve të Kuindit dhe ambasador të shteteve të rajonit, të gjithë të pranishëm të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës. Për Kosovën, viti 1998 ishte një vit i mbushur me tmerre nga dhuna shtetërore e Serbisë. Masakrat vazhdonin në Prekaz, Likoshan, Obrinj, anë kënd Kosovës. Ishin vrarë mbi 2.000 civil shqiptar dhe mijërat e tjerë të plagosur. Rreth 350.000 civil vazhdonin të mbetshin në male për shkak të shtëpive të rënuara nga ushtria dhe policia serbe dhe për shkak të dëbimit të dhënshëm. Kjo dhunë bëj në sytë e botës. Institucionet ndërkombëtare ishin kufizuar vetëm në disa rezoluta të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, përmes së cilave i kërkoi Serbisë të Slobodan Miloševićit që të ndalte dhunën dhe të shmangte rrezikun e një krize humanitare në Kosovë, apo të zvoglonte dhunën. Ndërkaq, shteti serb, jo vetëm që nuk përfillte sugjerimet e rezolutave të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, por përkundrazi
vazhdoi zbatimin e planit të gjenocidit kundër shqiptarëve të Kosovës. 21 vjet më parë, me 15 janar 1999, në këtë fshat të vogël të Kosovës, por shumë krenar, ndodhi një krim i madh, shtetëror, nga më të shëmtuarit e pas përfundimit të luftës së dytë botërore pas Srebrenicës, nga shteti i Serbisë. U ekzekutuan mbi 40 civil shqiptar të të dy gjinive, të të gjitha moshave, duke filluar nga mosha 13 vjeçare deri në moshën 82 vjeçare. Ky veprim gjenocidar shkaktoi një revolt të paparë në planin gjithkombëtar, por edhe në rrafshin ndërkombëtar. Vizita që i bëri vendit e krimit shefi misionit verifikues të OSBE-s për atë kohë për Kosovën, William Walker, dhe deklarata e tij se kishim të bënim me një krim kundër njerëzimit, mobilizoi si kur ndonjëherë komunitetin ndërkombëtar për Kosovën. Si rezultat i këtij mobilizimi dhe me qëllim që t'i jepet fund politikës së gjenocidit dhe spastrimit etnik në Kosovë, u organizua konferenca ndërkombëtare shpejt në Rambuje në fillim të shkurtit 1999. Si rezultat i mospërfilljes që tregoi edhe në këtë konferencë shteti i Serbisë dhe konstruktivitetit të delegacionit Kosovës filloi realisht edhe fillimi i bombardimeve të NATO-s. Rezultati dihet. Lufta OÇK-s bëri punën e vet, që është e pazëvendësueshme, është heroike, është e shenjtë. Ndihma e NATO-s ishte jetike. Kosova u çlirua, Kosova fitoi lirin. Por tërheqja trupave serbe mundsoi të dilnin në shesh për masat e gjenocidit të kryer nga shteti i Serbisë kundër shqiptarëve në Kosovë. Tani më, këtë spastrim etnik, këto masakra, këtë gjenocid, askush nuk mund ta fshihte. Nuk mund ta fshihte se u vranë mbi 13.000 civil shqiptarë. U dhunuan mbi 20.000 femra shqiptare. U dëbuan rreth 1 milion shqiptarë nga Kosova. U kryen rreth 400 masakra e u vranë rreth 1300 fëmijë, drejt për drejt, të orkestruar, të dirigjuar, të urdhëruar nga shteti i Serbisë. Kështu populli ynë përjetoi njërin nga gjenocidet më të tmerrshme në Evropën e pas luftës së dytë botërore. Prandaj sot, në ditën e përkujtimit të gjenocidit ndaj shqiptarëve në Kosovë, me dhimbje të madhe përkujtojmë 21 vjetorin e krimit monstruoz të forcave të Serbisë, të shtetit të Serbisë kundër civilëve shqiptar të fshatit Reçak dhe gjitha viktimave të gjenocidit në Kosovë. Duhet të rikujtoj, duke falendëruar gjithë përfaqësuesit ndërkombëtar që për herë të parë shoh kaq përfaqësues ndërkombëtar zyrtar të instaluar në Kosovë që marrin pjesë në një akademi të organizuar për masakrën e Reçakut. Kështu që është një falënderim i veçantë nga ana ime si presidenti i Kosovës në emër të institucioneve dhe popullit e Kosovës që merrni sot pjesë pas 21 vitesh në një akademi të tillë. Një falënderim për ulës shkon për ambasadorin Walker, që asnjëherë nuk na la vetëm edhe kur zyrtarët ndërkombëtar nuk na vizitonin kurrë. Dhe ambasadori Walker mbajti gjallë sensibilizimin ndërkombëtar për masakrën e kryer nga shteti i Serbisë në Kosovë. Prandaj, për 13.000 civil shqiptar, 20.000 femra shqiptare të dhunuara, 1 milion shqiptar të dëbuar nga Kosova, 400 masakra të kryer nga shteti i Serbisë dhe rreth 1300 fëmijë shqiptar të vrarë. Për fat keq, edhe sot nuk ka drejtësi
nga bashkësia ndërkombëtare. Kjo është fakt. Dhe natyrisht këtu nuk mund të shprehum revolten e qytetarëve të Kosovës dhe institucionet e Kosovës që kishim besim të plot në autoritetet e drejtësisë ndërkombëtare në Kosovë, qoftë organizatës e kombëve të bashkuara, UNMIK-ut, qoftë misionet e rendit dhe ligjit evropian EULEX-it, Tribunalit të Hagës, por megjithatë qytetarët e Kosovës, familjet e dëshmorëve kanë qenë, janë dhe vazhdojnë të mbesin të dëshpëruara dhe natyrisht të revoltuara. Pse kjo amnisti ndërkombëtare ndodh kundër spastrimit etnik, kundër që kanë kryer shteti i Serbisë për masakrat në Kosovë dhe gjenocidin e Serbisë të kryer kundër popullit të Kosovës. Dua të them shumë hapur se kjo heshtje ndërkombëtare dhe pothuajse në një formë tjetër, ky amnistim ndërkombëtar i gjenocidit të Serbisë të kryer në Kosovë inkurajoi dhe i trimëroi autoritetet shtetërore të Serbisë që të pretendojnë të mohojnë edhe krimin, masakrën në Reçak. Kjo ka cenuar popullin e Kosovës, ka lënduar ndjenja dhe plaget e çdo qytetarit e Kosovës që kërkon drejtësi, dhe kjo heshtje ndërkombëtare vetëm për të mos ia prish çefin Serbisë, në fakt i ka kushtuar edhe procesit për të ndërtuar paqë, pajtim dhe të ardhme sa më të shpejt edhe të Kosovës evropiane, edhe të Serbisë evropiane, edhe të Ballkanit perëndimor të perspektivës euroatlantike. Prandaj është koha që të gjithë pa hezitim ta themi të vërtetën, dhe natyrisht kryerësit që i bartës të institucioneve në Serbi të gjenocidit, spastrimit etnik dhe masakrave të tjera në Kosovë, të dhunimeve të dalin para drejtësisë ndërkombëtare. Edhe njëherë, qofti përjetshëm kujtimi për viktimat e gjenocidit të shtetit të Serbisë në Kosovë. Faleminderit. Ju falimderit, Zoti President, këtë përvjetor të kësaj ngjarje të dhimbshme për popullin e Kosovës, me prezencën e tij nderon Presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkelqësia e tij, Zotri Ilir Meta, të cilin e ftojmë për një fjalë rasti. Nderuar Presidenti i Kosovës, Zoti Hashim Thaçi, nderuar ambasadori William Walker, nderuar Zoti Ismaili, kryetar i Komunës Shtimës, të nderuar të dashur familjar të viktimave dhe të martirëve të masakrës miqësore të Reçakut, nderuar përfaqësues të trupit diplomatik dhe gjithë institucioneve të Kosovës tu, nderuar të pranishëm. Me përulje të thellë, jam edhe unë sot këtu si Presidenti i Republikës së Shqipërisë për të nderuar dhe për të kujtuar viktimat dhe martirët e masakrës së Reçakut, të cilët janë simboli i një sakrifice të sublime të rrugëtimit të Kosovës drejt lirisë dhe pavarësisë. Jemi sot këtu jo vetëm për të kujtuar jetët e tyre të humbura në mënyrën më barbare, por ikosisht edhe për të kujtuar se sa e shtrenjtë kushton liria, pavarësia dhe dinjiteti njerëzor. Jemi këtu për të kujtuar se si i popull fisnik, i fortë dhe paqëdashës i ka rezistuar me çdo sakrificë të gjitha përpjekjeve sistemike për të asgjësuar dhe shpërngulur nga truhet e lashta të etërve të vetëm. Jemi sot këtu për të kujtuar se si drejtësia gjen vendin e saj në histori, duke dhënë
si shpërblim të merituar edhe pse me një çmim jashtëzakonisht të lartë, lirinë dhe pavarësinë e një populli. Jemi këtu për t'i kujtuar kujdo që tenton të mohoj këtë krim, se kjo është prova dhe dëshmia më flagrante historike e një krimi kundër njerëzimit, e një genocidi të kryer për fat keq në zemër të Europës. Ndodhemi sot tu për të kujtuar se të vërteta të tilla, si masakra e Reçakut, nuk duhen harruar, edhe si domosdoshmëri për të mos lejuar përsëritjen e tyre në të ardhmen. Dhe ne do të mblidhemi në çdo përvjetor për të kujtuar gjithmonë jo vetëm jetët e humbura dhe sakrificat e tyre, por ikosisht edhe gjithë këto të vërteta të patundura mbi të cilat ndërtohet një ardhmë e fortë dhe qëndrueshme e aspiratave europiane. Kjo masakër ishte një tragjedi që shokoi botën dhe zgjoi ndërgjegjen e mbar opinionit ndërkombëtar dhe vuri në veprim diplomacinë botërore, duke ndryshuar rrjedhën e historisë. Ndaj, për jetë, jemi mirënjohës ambasadorit William Walker, i cili i gjendur menjëherë në vendin e krimit e përcaktoi atë vetëm me 3 fjalë: krim kundër njerëzimit. Ishin këto 3 fjalë që tronditën botën, që detyruan të kthente syt nga genocidi që po ndodhte në Kosovë dhe të bënte çdo gjë për t'i dhënë fund atij. Ishte ky një motivim për konferencën rambulles dhe më pas për ndërhyrjen vendimtare të NATO-s të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që i dhanë fund një projekti makabër në zemër të Europës. 20 vite më parë, ne në Shqipëri, por dhe mbar kombën kudo, ndiqte me ankth ngjarje të tilla, si këto të Reçakut, të Krushës, të Prekazit, e kudo anë mba në Kosovë. Dhe vetëm kaq, por 21 vite më parë, ne në Shqipëri pritëm të paktën 1 milion motra dhe vëllezër kosovar të dëbuar me dhunë fal një projekti kriminal për të zbrazur njëherë përgjithmonë Kosovën nga shqiptarët. Unë jam sot i lumtur që këto sakrifica ja kam vletur dhe që vi në një Kosovë të pavarur, demokratike, një Kosovë e cila jam i sigurt që i ka të gjitha mundësitë për të qenë një shembull i bashkëtesës, i pajtimit dhe i ndërtimit të një të ardhme të përbashkët europiane në rajonin tonë. Prandaj besoj se sakrificat e dëshmorëve, në mënyrë të veçantë sakrificat edhe të gjithë atyre viktimave të pafajshme, të martirëve, të Reçakut dhe të gjithë atij genocidi që ndodhi në Kosovë, janë një motivim i fortë për Kosovën për të ecur edhe me vendosur në rrugën e lirisë, në rrugën e pavarësisë, forcimit të institucioneve demokratike dhe për të qenë një shembull, siç ka qenë, i bashkëpunimit rajonal. Faleminderit dhe i përjetshëm kujtimi i martirëve dhe viktimave të Reçakut dhe gjithë atij genocidi që ndodhi në Kosovë, rroft e ardhmja europiane e Kosovës që qëndron e patundur mbi këto sakrifica. Faleminderit. Ju falimderit, President Meta, të nderuar të pranishëm në vijim ftojmë për një fjalë përshëndetse ambasadorin William Walker, i cili masakrën e Reçakut 21 vjet më parë e cilësoi me emrin e vërtet krim kundër njerëzimit. Thank you very much. Ju faleminderit shumë. Mayor Smiley, where are you?
There you are. Mrs. Mali ku jeni. Thank you so very much Ju faleminderit shumë for this invitation to për ftesën visit Kosovo, to visit Shtimli, to visit this part of Kosovo, and to visit all of Kosovo. që të jemi në Kosovë. I am as honored as I can be to be here Nuk mund të jem më i with so many nderuar se që jam distinguished këtu. guests, and I can't remember the whole list. President Thaçi, Ju përshëndes të gjithë dhe presidenti President of Thaçi, Albania, presidenti Vjet Pazzoli, the Zoti foreign Vjet minister. Pazzoli, ministri i punëve të jashtme. I am told that there are many members of the international community. Ka and edhe antar të shumë të diplomats here komunitetit today. ndërkombëtar këtu. I say hello to all of you. Dhe të gjithë ju uroj mirëseardhje këtu. I would like to tell you why I come to this ceremony Dëshiroj in Kosovo and have done so të rregoj pse every vi year në since këtë ceremoni 2000 that I've been able to. dhe kam ardhur sa që kam pasur mundësi. The first and most important reason I come Arsyeja e parë dhe më e rëndësishme është se is to visit the village of Reçak, që të vizitoj fshatin e Reçakut, meet the villagers, the people I met 21 years ago, të takoj fshatarët dhe njerëz të cilët i kam takuar 21 vjet më parë, when they were in the midst of what was an incredibly horrible kur ishin në mes të një ngjarje të event tashme, that had almost destroyed the village, that had almost killed the men and the boys of that village. kishte shkatruar pothuajse të fshatin dhe i kishte mbytur pothuajse të gjithë burrat dhe djemtë e fshatit. Over these 20 years, I have felt myself to become ever more a part Dhe gjatë of këtyre Reçak. 20 viteve më kanë bërë që të ndihem edhe më shumë pjesë e Reçakut. In my first talk to the villagers 21 years ago, I said, Në fjalën time të parë me I fshatarët made a 21 vjet më promise. parë, ju thash I gave them my beja, that I would return every year that I could. I wanted to be here with them dhën besën se do të vi çdo when vit kur të we mundet remembered that day që ta in përkujtojmë atë ditë 1999. të janarit të vitit 1999. That's my first reason. Kjo është arsyeja e parë. My second reason is to Arsyeja e dytë është see the people of Shtimli who have been so supportive of të shoh të vizitoj Reçak popullin e over Shtimës the të years. cilët kanë qenë shumë mbështetës për Reçakun gjatë këtyre viteve. for those of you who are attending for the first time. Për ju të cilët po merrni pjesë për herë të parë, For the first 15 years or so, it was essentially only the municipality of Shtimli that dhe për 15 vjet të parë organized this meeting, ka organized this qenë vetëm ceremony. komuna e Shtimës e cila ka organizuar këtë takim. And now I see people from all over Kosovo, Tash and po this shoh is që what vinë njerëz nga i mbar Kosova. I wanted to see for myself. I wanted to know that it was not just the villagers, not just the people of Shtimli, but the people of all of Kosovo that recognized what had happened here and what it meant Nuk janë vetëm to the future of this fshatarët country. e Shtimës dhe komuna e Shtimës të cilët do ta organizoni, por të gjithë ta dimë se çfarë ndodhi këtu dhe çfarë do të thotë kjo për ne. 2 years ago, Para 2 vite, I was extremely pleased to see President Thaçi here, kisha kënaqësi të madhe to që ta see shoh the other presidentin Thaçi leadership këtu, of the central government of the Republic of Kosovo come here, përfaqësuesi i To qeverisë express- qendrore të vi këtu të thotë their interest in dhe të shfaqë interesin e the tyre welfare of the village of Reçak, Në but also of mirëqenien getting the message out e fshatit as to Reçak what dhe this massacre and other massacres meant to the birth of the nation of Kosovo. të tregoj me fjalë të tij se çfarë kuptimi ka pasur kjo masakër në rilindjen e shtetit të Kosovës. I arrived today in the vehicle of my friend, the foreign minister of Kosovo, Sot erdha Vjet këtu Pazzoli. me automjetin e mikut tim, ministrit të punëve të jashtme të Kosovës, zotin Vjet Pazzoli. I sit here today next to Hashim Thaçi, the president of the Republic of Kosovo. Jam I ulur këtu afër zotit presidentit Thaçi, presidentit të Republikës Kosovës. He is joined by his brother, the president of Albania, Ai është I shoqëruar nga vllau I tij, presidenti I Republikës së Shqipërisë. and that gives me great pleasure. Thank you.
Another reason, third reason I guess, Arsyeja e tretë besoj is I am told that today, që unë jam këtu sot, as President Thaci said, siç tha we are presidenti joined Thaçi, by a number of members of the international community and diplomatic missions. se kam parë edhe shumë pjesëtarë të komunitetit ndërkombëtar të komunitetit diplomatik që na janë bashkuar sot këtu. I spent 40 years in the diplomatic service of the United States, Kam kaluar 43 vjet në shërbimin diplomatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës and until this visit, dhe I've been unable to understand where the international community was when they held this sort of a memorial service ditën e sotme to an nuk e kam event that pasur happened 21 years ago. vështirë të kuptoj se ku janë ata në ditët kur organizohet një përkujtim i tillë për ngjarjen e makabre që ka ndodhur në 21 vjet më parë. I was told Më është thënë by embassies, by nga ambasadat, diplomats of nga all diplomatët, sorts, that they do not want to se regenerate, rekindle ata nuk dëshirojnë ta the rigjenerojnë stories apo of the massacre of ta Rtk3, rindezin storjen e masakrës së Reçakut, because that would somehow sepse në një mënyrë impede do ta the parandagjë process of reconciliation Dalon between Serbia, procesin e the abusers, pajtimit mes të and the Serbisë Kosovars, dhe the victims kosovarëve si of that viktimë war. të asaj lufte. I truly don't understand that. Sinqerisht këto nuk e kuptoj. This is not a gathering to regenerate hatreds. Ky nuk është një takim ku ne rigjenerojmë urrëtitje. I do not come here to tell you horrible stories about what happened here. Unë nuk vi këtu që t'ju tregoj storje të tmerrshme rreth asaj se çfarë ka ndodhur këtu. I do ask for justice for the victims of violence in Kosovo, in Drejtësi Rtk. për viktimat e dhunës në Kosovë, për viktimat e Reçakut. I come basically because I believe the international community Vi se besoj se komuniteti should ndërkombëtar recognize the truth of what duhet ta happened njohë here. të vërtetën se ç'ka ndodhur këtu. As we know, there are a few people left Edhe që dihet nga pak njerëz që kanë mbetur, who still say that there was no massacre here. të cilët thonë se këtu s'ka It's a pasur lie. masakër, Somehow se është një Ambassador Walker gënjeshtër, created the evidence, the se false evidence ne kemi krijuar dëshmi të of a rrejshme lie. të vrarëve. I, again, find that very difficult to believe. Përsëris e kam shumë vështirë ta besoj këtë. The evidence of what happened here on the day of 16 January 1999 Çfarë ka is ndodhur absolutely beyond question. këtu në datat e 15 dhe 16 janarit është jashtë pyetjes. Këtu nuk ka pyetje se a ka ndodhur as ka ndodhur. I compared the people who continue to deny the Rtk massacre I krahasoj njerëzit të cilët vazhdojnë ta mohojnë masakrën e Reçakut to those people who still believe the earth is flat. me ata njerëz të cilët akoma besojnë se bota është e rrafshtë. And there are some. Dhe ka shumë. I think the evidence is overwhelming that the earth is round. Është masive se bota është e rrëmullakt. There are people, a few, who still believe man did not go to the moon, Njerëz të cilët besojnë se njeriu kur s'ka shkuar në hon, that it was a total fake. që ka qenë mashtrim total, Again, in spite of all the evidence. përkundër gjitha dëshmive të cilat prezantohen. The evidence of what happened in Rtk on that very bad day, Dëshmia që rreth asaj se çka ka ndodhur në Reçak në atë ditë të keqe, overwhelming. është masive. I realize there are younger people, E kuptoj se ka njerëz të ri, people who were children when that happened, who now are young adults but might persona not të cilët kanë really qenë fëmijë kur ka understand ndodhur what kjo, Rtk was. të cilët nuk mund plotësisht me kuptu se çka ka ndodhur në Reçak, And they hear people with titles edhe saying it was a fake. kur dëgjoj njerëz që kanë tituj të mëdha e thonë se ka qenë një mashtrim. So I come to Kosovo, to Rtk every year Në Kosovë, në to Reçak, try and convince everybody I meet
Rtk was not a fake. Rtk was not a lie. Secilit që takoj se Reçaku nuk është mashtrim, Reçaku nuk është gënjeshtër. And what happens here, the truth has to be known Edhe e vërteta duhet të bëhet e ditur by all responsible citizens nga gjithë of Kosovo, qytetarët përgjegjës of të Albania, Kosovës, të Shqipërisë, of Serbia, Serbisë, of London, of të Anglisë, Berlin, of all the qytetarët countries of Berlinit, Europe, të gjitha shteteve and of të course, Evropës. obviously, of my own country. E duhet fillu edhe me shtetin tim. As I said, I have been a little disappointed that Kam qenë pak I pakënaqur, siç e thash, it took the international community 20 years to start showing up here. I ka ju desh më shumë se 20 vjet komuniteti ndërkombëtar që të filloi të vijë këtu. I was pleased to hear last night that the Kint issued a statement declaring the Rtk Kënaqur me dëshminë incident a massacre and a crime. U lëshua dje që thotë se Reçaku ishte masakër dhe krim. It's better too late than never. Më mirë vonë se kur. Again, I'm here, I think, for my 14th or 15th or 16th visit. Këtu nuk jam I sigurt ta At my age, your memory starts going. 15 ose 16, se në moshë teme pak fillon të shumë memoria. You know, God willing, God giving me continued good health, Zotit dhe nëse Zoti më jep I will be here next year. Do të vi këtu edhe vitin ardhshëm. I am so happy to see the crowd much bigger this year. Jam shumë I gëzuar, shumë I lumtur që In po e spite shoh of the një numër weather. shumë më të madh prej jush si vjet. Rtk means an awful lot to me. I know it means a lot to Kosovo. It should mean a lot to the rest of the world. Ka ndikim ndjenjë shumë madhe So për mua, again, për thank you Kosovën. so much for inviting me. I'm delighted to be here. Faleminderit që më keni ftuar, jam I Faleminderit kënaqur që shumë të jam shumë. këtu. Ju faleminderit shumë. Thank you, Ambassador Walker. Në vijim ju ftojmë të ndiqni programin artistik të përgatitur nga artistët sopranoja Adelina Paloja dhe pianistja Lule Elezi në pikat artistike, legjendat Këndoja me mall dhe Unë biri yt Kosovë. Carin arbëror, lule bora u shkri me gjak të njom, lule bora u shkri me gjak të njom. Nuk lëvis për te I kullëson, veç ofsha me korbave, e korbave t'zim. Asgjë nuk lëvis për te kullëson,
shumë kametje, këtë zjarë si ta shuaj. Një pikuj më ngrodje sën e ftoht, një pikuj më ngrodje sën e ftoht. Asgjë nuk lëviz për te I kullëson, veç ofsha me korbave e korbave zi. Asgjë nuk lëviz për te kullëson, veç ofsha me korbave e korbave zi. Lule tuk janë frima ime, legendat këndoja me mo, në legenda mesin kujtime, në legenda, aj është I gjallë. Lule tuk janë frima ime, legendat këndoja me mal, në legenda mesin kujtime, në legenda, aj është I gjallë. Kosov ti një dëshirat e shtuna, herërat e tua të fjetura ndër shikuj. Mbirit Kosov ti një gëzimet, ti një gëzimet vuajtje vdekjet, ti një lindjet e bardha e andrat e tua, ti një lindjet e bardha, mbirit ma I mirë, se kushdo tjetër ta një Kosov. Mbirit Kosov, të regjakun që të vljënë gji, kur dalë gënitëve, dënë shpërthej si vulkan. Mbirit Kosov, të regjakun që të vljënë gji, kur dalë gënitëve, dënë shpërthej si vulkan. Kosov ti një dëshirat e shtuna,
Erate tua të fjetura ndër shikuj, umbirit Kosov ti një gëzimet, ti një gëzimet vuajt je vdekjet, ti një lindjet e bardha e andrat e tua, ti një lindjet e bardha, umbiri yt ma i mirë, si kushdo tjetër tani o Kosovë. Unë birit Kosovë, të rihi gjakun që të vlënë gji, kur dalë gajnetëve, dënë shpërthej si vulkan. Unë birit Kosovë, të rihi gjakun që të vlënë gji, kur dalë gajnetëve, dënë shpërthej si vulkan. Falenderojmë artistët, të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj. Lavdi e përjetshme dëshmorëve dhe martirëve të lirisë. Mirupafshim.